Mirëmbrëma, nderuar të shikues, mirë se erdhët në programin Studio e Hapur. Unë jam Eni Vasili. Prej vitesh, PDIU-ja, por edhe anëtarët e tjerë të komunitetit çam realizojnë një marshim simbolik në përkujtim tek Zoti Çam si rrjedhoi e represionit grek. Ky marshim simbolik në fakt është edhe një apel drejtuar institucioneve pikërisht për zgjidhjen e kësaj çështje kaq sensitive për këtë komunitet, por edhe për të gjithë shqiptarët. Sot mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Greqisë, ka disa përpjekje për zgjidhjen e këtyre çështjeve, po në çfarë pike janë këto negociata dhe a do të realizohet vërtet diçka? Me mua sonte në mbrëmje është Shpëtim Idrizi, Kreu i PDIU-së, mirëmbrëma. Faleminderit. Mirë se erdhët, faleminderit që pranuat ftesën e studios Hapur. Për të rifolur edhe një herë për çështjen çame, nuk është hera e parë, e me sa duket nuk do jetë edhe hera e fundit, po do ta fillojmë pikërisht me marshimin, me këtë gjë simbolike dhe kaq interesante, kaq të gjetur. E keni quajtur këtë javë që shkoi Çamëria nuk harron. Kulmoi më 23 qershor me marshimin qap bot, një ritual që po përsëritet tashmë çdo vit, në pritje të një zgjidhje që me sa duket nuk po vjen. Jeni optimist, pesimist në këtë moment? Çfarë mendoni, çfarë ndjeni? Shko, besoj që çështja e shqiptarëve të Çamërisë është çështje drejtësie. Dhe duke qenë çështje drejtësie, padyshim që derisa drejtësia për këtë padrejtësi të madhe historike që është bërë gjithë shqiptarëve dhe në veçanëri komunitetit të shqiptarëve të Çamërisë, optimizmi dhe përpjekjet tona do të vazhdojnë. Në fakt, jo thjesht për retorik, po më duhet kujtoj që gjithë anëtarët e komunitetit çam në veçantë, po dhe gjithë shqiptarët e kanë shënuar jetën e tyre pikërisht me këtë lloj padrejtësie. Pra, jemi rritë qytë vegjën me ndjesit për këtë padrejtësi apo me bukurit për Çamëri dhe kjo ka shënjuar jetën tonë. Kështu që nuk është një gjë që ne marrim apo e lejmë sipas kohës dhe rrethanave, por për sa kohë që ne jemi të bindur që të paratan kanë nevojë që të kenë një emër, kanë nevojë që të kenë një varr, por edhe ata që janë tani nuk mund të vazhdojnë të jenë pre diskriminimit, sepse ju e dini shumë mirë që prindit e gjyshit tanë akoma nuk shkojnë dot në Çamëri për shkak të pasaporteve dhe vendimit të tyre. Apo një diskriminim shumë të madh që ka të bëjë me shkeljen e drejtave të njerëzit. E gjitha kjo përbën pikërisht forcën me cilën është ndërtuar PDIU-ja dhe Shoqata Çamëria. Pra, nga kjo anë do thoya që jemi parti atipike. Dhe për sa kohë që të ekzistojë komuniteti shqiptar të Çamërisë, dhe për sa kohë që të vazhdojë padrejtësia, sigurisht që ne do të vazhdojmë të kërkojmë të drejtat tona çdo vit. Besoni se 80 vjeçarët çam do ta shohin një herë të vet me vendlidhjen e tyre, shtëpitë që kanë patur, tokat e tyre? Padyshim që jam optimist, ka momente caktuar që edhe vetë personalisht mendoja që do t'ja kishin arritur, siç ishte për para në vitet e fundit, mendoja shumë që ne do t'ja arrijmë. Po, keni patur një zotim që do realizonin një udhtim të tillë, padyshim, sepse ne ishim ndërkohë brenda politikës shqiptare në pozicion që do thoya mund të shtynim apo të kondicionar, dhe kemi bërë këtë gjë vazhdimisht dhe besonim shumë që jemi në hapat e afërt të realizimit të disa hapave konkret për zgjidhjen e çështjes çam. Por më duhet ta filloj me atë që të bëj një koment shkurtër për atë që ne kemi quajtur këtë javë Çamëria nuk harron. Sepse herë tjetër kemi pas vazhdimisht në çdo javë të mbushur me aktivitete kur ne sjellim jo vetëm peregrinazhin e qafë botës, por një sër aktivitetesh të cilat sjellin edhe herë tjetër historinë, kulturën, vokacionin, por edhe përpjekjet tona. Ne kemi quajtur këtë vit si asnjëherë tjetër Çamëria nuk harron. Sepse herë tjetër kemi thënë që nuk e harrojmë Çamërinë apo çështje të tilla, kemi pasur parasysh faktin që Çamëria nuk harron dhe nuk do të harrojë asnjëherë as miqt, as armiqt e saj. E thon kështu, ne në ditën e parë të javës çame nderuam me disa personalitete shumë të shquara, madje disa prej tyre tashmë që janë brenda dhe jashtë Shqipërisë, kanë marrë përsipër që të jenë dhe ambasadorë të çështjes çame, dhe hyjmë ta bëjmë lobimin vetën, një boll kemi prit nga majoranca, nga qeveria apo nga opozita, për të kulmuar me një moment shumë të rëndësishëm ku dua të falenderoj Institutin e Hapjes së Dosjeve, sepse për herë të parë ne kemi marrë të gjithë dosjet që kanë të bëjnë me persekutimin karshi faktorit relevant politik çam në Shqipëri, për të kuptuar edhe një herë tjetër atë që kemi artikuluar shpesh që mbi shqiptarët e Çamërisë, jo vetëm Napoleon Zerva, por edhe regjimi komunist i kohës ka pas një strategji shumë të qartë për t'i marginalizuar, veçuar apo për t'i lënë si qytetar të dorës dytë.
Pastaj kemi kërkuar me një ekspozitë shumë interesante me piktura që janë bërë në zonën Çamërisë, realizuar në një mënyrë, do thoja, shumë veçantë e gjithë kjo ekspozitë. Dhe për të kulmuar, pastaj për të vazhduar me një libër për të zotit Hektor Sejko, për Kongresin e Komitetit Antifashist Çam, dhe pastaj për të kulmuar me 23 qershor. Në fakt aty mund ta shohësh se pavarësisht nga koha, rrethanat dhe largësia shumë e madhe nga qytetet ndryshme, edhe nga Tirana, aty shef pleqë të moshuar, djemt, vajza të rinj, të cilët vinë me vokacion dhe kryen, sikur përkryen një amanet për të parët e tyre për të qenë prezente. Po do rikthehet në njëri për tyre atje apo jo? Unë besoj që është detyrë e çdo magjorance dhe kësaj qeverie ta mundsojë këtë gjë. Dhe me thënë drejtën, pavarësisht se shenjat nuk janë shumë pozitive, besoj shumë që zoti Bushati në tryezën e bisedimeve, paktën siç ka rënë dakord me mua kohë përpara, sepse nuk është se kemi më komunikim prej shumë kohësh, që kjo të ishte një ndër kërkesat më parë më njerëzore që do ta çlironte, do thoja, edhe këtë ngërç madh midis dy vendeve tona. Dihet se pala greke është kategorikisht kundër zgjidhjes së kësaj çështje, por a ka kundërshtar apo pengesa në zgjidhjen e kësaj çështje në Shqipëri? Kjo është pyetja ime. Unë kam thënë në mënyrë të përsëritur, sot jam akoma i bindur për këtë, që ne fatkeqësisht nuk kemi pas përballë thjesht dhe vetëm shtetin grek, i cili në mënyrë të drejtë për drejtë ka desë shumë herë, e ka artikuluar këtë gjë që faktori politik i PDIU-së i komunitetit Çam mos jetë prezent në parlamentin shqiptar. Por kësaj radhe, me një strategji shumë të qartë, ne pam që edhe një pjesë e mirë e politikës shqiptare u bashkua kësaj strategjie, dikush për pushtet, dikush për tepsi, dikush nga intimidimi, dikush nga vasaliteti, dhe ne jemi gjendur përpara jo vetëm për presionit Greqisë, por edhe të një pjesë shumë të mirë të politikës shqiptare, të cilët kanë pas një strategji shumë të qartë për ta lënë PDIU-n jashtë parlamentit. Por le ta lejmë për një moment, që ky është një konstatim i jonë i momentit. Por më duhet për shembull të theksoj faktin që këtë kemi pas akoma më të qartë, për faktin që sot për shembull kjo maggjorancë nuk e ka më çështjen Çame në programin e qeverisë. Para 4 vjetësh ka qenë aty kur ne kemi qenë aty dhe e kemi mbështet. Apo artikulimet padenja, do të thoja, të paktën për këtë çështje Çame, që ne ngritëm temperaturën me Greqinë dhe ndoshta çështja Çame u përdor për këtë gjë, dhe pastaj t'i lejmë në harres, sepse kjo çështje, le të themi, nuk ekziston. Ose edhe artikulimi drejt për drejt më bën shumë përshtypje kur thohet që çështja Çame është çështje e drejtave të njerëzit, po Greqia se pranon. Besoj që ky është nuk besoj që duhem 5 vjet. Pala shqiptare nuk e mohon që ka patur në tavolinë, është pala greke që e mohon. Ka patur dhe një kakofoni deklaratash, nëse ju kujtohet. Madje ta shpjegoj këtë gjë dhe pse mendoj unë kështu. Është e pa pranueshme për ne që mas 5 vjetëve kjo maggjorancë, e cila kishte propozuar dhe një rezolut për çështjen Çame në Parlamentin e Shqipërisë, nëse ju kujtohet, aty zoti Rama thoshte që kryeministri i Shqipërisë duhet të vijë 2 herë në vit dhe të raportojë për ecurinë e çështjes Çame në Parlament. Po për te kësaj, ajo që mua më bën përshtypje është fakti që nëse i duhet një maggjorancë 5 vjet, thjesht që ta quajë çështjen Çame çështje e drejtave të njerëzit, dhe thotë që Greqia nuk pranon dhe që e quan këtë një pretendim territorial, sigurisht që ky është pozicion simplist apo thjesht sa për të thënë. Pse e them këtë gjë? E para, nëse do kthehemi në marrëdhënie diplomatike Shqipëri-Greqi, ju kujtoj që nga viti 1987, viti 91, 92, 93, 94, çështja shqiptare e Çamërisë ka qenë në diskutimin e Komisionit për Bashkëmbëdhjen e Shqipërisë dhe Greqisë, kanë parasysh takimin Mitsotakis Meksi, Sevreqi Papuljas dhe shumë të tjerë, ku çështja Çame, çështja pronësore, madje dhe çështja e varrezave të ushtarëve, varreza të shqiptarëve të Çamërisë të rënë në Greqi, ishte një çështje që po diskutohej aty. Por mos më thënë që të kthehemi, të shkojmë akoma përpara në histori. Unë e kam thënë disa herë ministrit tonë të jashtëm që nëse do të marrë argument forcë për çështjen Çame, ti drejtohet korifejve të diplomacisë së mbretit Zog, Raul Ficës, Medifrashit, po të doj me që janë të majtë edhe të Fanolit, të cilët në lidhjen e kombeve në Gjenevë kanë bërë qëndrime par excellence për çështjen Çame, duke sjellë argumenta historik për gjitha këto që sa po më thash, nuk jam thënë thuajë që çështja Çame është drejtë njeriut dhe Greqia nuk e pranon. Sepse nuk ka thënë vetëm kaq kryeministri, më lejoni t'ju kujtoj diçka.
Po citoj, Vangjel, nësë të pëlqen fjala çam, të them se janë shqiptarë, së të pëlqen çështja çame, të them se është çështje shqiptare. Kjo është nga ato deklaratat e bujshme të kryeministrit në sallën e parlamentit që e inkurajoi në një farë mënyrë këtë çështje, ndoshta edhe komunitetin tuaj, për një rrugë që po shkonte drejt zgjidhjes për çështjen çame. Pyetja ime është drejt për drejt. Në këndvështrimin tuaj, a është tërhequr kryeministri Rama nga kjo deklaratë dhe të tilla të ngjashme dhe keni ju dieni për qëndrimet e fundit kryeministrit për çështjen çame? Atëherë, e para, kjo është një histori, kjo është një deklaratë para shumë kohësh, ku ne kemi përshëndet, e kemi mbështet me vota, e kemi mbështet për reformën territoriale, për reformën drejtësie etj. Për shumë e këto reforma të rëndësishme këtë majorancën e shkuar, pikërisht për shkak të artikulimeve të tilla. Më vjen keq sot që jo që nuk i dëgjoj më këto lloj artikulimesh, por më duhet shumë qartë them që kryeministri duhet të shpjegojë deklaratën e tij që kur u deshet ngrinte temperaturat me Greqinë, përdori një retorik tillë, folklorike nacionaliste, qoftë edhe për çështjen çame, kurse sot që nuk i duhet më, po duhet që turën tavolinë të gjejë zgjidhje, nuk e flet më çështjen çame. Por të thuar që çështja çame jemi çik kështu çështje drejtë njeriu dhe nuk e themi dot tamam se na marrin për pretendime territoriale Greqia, tani edhe njeriu më i paditur në këtë fushë di shumë mirë që ne nuk kemi pretendime territoriale këshi Greqisë, edhe s'kemi kollë që të kemi pretendime territoriale këshi Greqisë apo këshi çdo vendi tjetër, sepse ne dim shumë mirë që çështja shqiptare e Çamërisë nuk është çështje pretendimesh territoriale, por është çështje që buron nga të drejtat e njeriut deri te kthimi në vatanin dhe në tokën tonë. Keni kontakte me kryeministrin? Jo, nuk kam asnjë lloj kontakti dhe jam i keqardhur që sot po shoh që çështja çame jo vetëm që nuk artikulohet, po për të nuk bëhet asgjë. Keni kërkuar shpjegime prej tij apo kryeministrisë, ministrit, qeverisë, institucioneve? Kam takuar ta takoj zotin Bushati shpesh, por nuk e kam arritur këtë gjë, kështu që kam shfrytzuar gjithmonë studiet apo konferencat e shtypit. Pra nuk keni asnjë informacion, nuk ju kam dhënë asnjë informacion se si po shkojnë negociatat për çështjen çame? Kam vetëm informacionin që na jep her pas here ministri i jashtëm i Greqisë apo mediat greke. Por dikush besoj që pyetja është çfarë mund bëhet për çështjen çame, çfarë mund bëhet. Shikoj, e kam thënë dhe në Këshill Kombëtar. Përpara se do të shkojmë aty, unë do ju pyes pastaj edhe për versionin tuaj të zgjedhjes së çështje, po. Gjatë negociatave të muajve të fundit me palën greke është diskutuar për çështjen çame si një lloj pengese për vazhdimin e negociatave. Ndoshta është vënë një kusht nga Greqia që këto negociata nuk vazhdojnë dhe ne nuk e njohim këtë çështje. Ndonjë kusht edhe për hapjen e negociatave të qershorit? Unë kam thënë edhe një herë tjetër, pavarësisht se kjo puna e çështjes së negociatave që unë shpresoj shumë që ne ta hapim negociatat me stancët e vendit kandidat, megjithëse gjasat nuk janë shumë të mira, padyshim që gjithmonë kam menduar që ne nuk mund të shlojmë sovranitet për shkak të vetave të Greqisë. Më kujtohen këtu edhe kablogramat e WikiLeaksit, le të marrim si një alarm, le themi, kur thoi që edhe në kohën që Shqipëria do të hynte në NATO, Greqia vuri vetën dhe e shkëmbeu me rreshën e ujrave apo me varrezat e ushtarëve grek që kjo qeveri çuditërisht i implementoi. Pra, unë nuk besoj që ne, për shkak që qeveria thotë që kemi hecë mirë dhe kemi punu mirë, thjesht dhe vetëm të bjerrim sovranitet me vetot e Greqisë, sepse kështu do na duhet që të lëshojmë shumë derisa të bëhemi vend antar i Bashkimit Evropian. A mund të jetë çështja një kusht i Greqisë për negociatat? Greqia ka drejtën e vet që të mendojë të bëjë çdo lloj gjëje. Ashtu siç ne kemi drejtë që një çështje e cila buron nga dokumentet të cilat janë obligatore për këtë qeveri. Pra, nuk mund të jetë qeveria shqiptare që i herë lej, i herë merr sipas dëshirës, sepse ka një rezolutë për shqiptarët e Çamërisë obligatore dhe ka një ligj të Parlamentit të Shqipërisë që e njeh 27 qershor si genocidin kundër shqiptarëve të Çamërisë dhe e detyron madje qeverinë që të bëjë ceremonial shtetëror që s'ka bërë asnjëherë. Por ajo që më shqetëson është fakti që një letër çoi për herë të parë qeveria shqiptare në Bruksel, ku në mënyrë zyrtare tha që kjo është një ndër çështjet për diskutuar me Greqinë, kam fjalën këtu dhe për deklaratën e Komisionit të Han, Komisionati u bë nami. Shqipëria, shteti shqiptar, duhet që të loboj fort dhe t'i tregoj Komisionit Evropian, Washingtonit, e kudo për çështjen çame dhe mënyrën e trajtimit për ato çështje të cilat ne besoj që janë shumë zgjidhshme, siç janë lëvizja, prona dhe shumë nga këto çështje tjera.
Dhe nëse dikush do të pyesë ku t'i gjejmë parat, e ftoj zotin Rama që parat që harxhoi për të bërë foto me Trumpin apo zotin Basha për parat që harxhoi për lobing në Shtetet Bashkuara të Amerikës, le t'i mbledhen ato para, nuk janë të pakta edhe për çështjen çame. Apo artikulimin e kryeministit të zotit Rama, shokut të Rama më mirë, në kongresin e PDIU-së, ku i ka thënë fjalë edhe më të mëdha dhe më tashme këto, përballë avokatit të studios britanike që ne kemi marrë, edhe në diskutim që ka pas me të, e shifte shumë të mundur që të suportonte, pra të mbështeste dhe një version të zgjidhjes ligjore kësaj çështje, që ne e kemi kërkuar, pra për hapjen e çështjes së shqiptarëve për të pronën të shqiptarëve të Çamërisë në gjykatën e Strasburgut, sigurisht të përfaqësuar nga avokati i shtetit, sepse ne jemi shtetet shqiptar. Pra ka shumë forma dhe mënyra për të kuptuar edhe një herë tjetër që ne me Greqinë nuk jetojmë në ishull, pa sot Greqia edhe ne nuk e duam, por ajo që më shqetëson është nuk mund të jetë çështja e shqiptarëve të Çamërisë një monedhë shkëmbimi në këtë rast. Sepse edhe shumë shpejt do ta them, ajo që unë sot jam i shqetësuar jo vetëm si shqiptari i Çamërisë, por si gjithë shqiptarët është që sot agjenda greke e kërkesave greke të Shqipërisë është kryer dhe është bërë fakt, siç e tha dhe kryeministri ministri i jashtëm i Greqisë para disa ditëve që ne jemi vend miqta se Greqia i ka zgjidhur problemet e Shqipërisë dhe referohet këtu faktit që ligji për toponimet që ndryshonte vendlidhje në pasaportat pranë shtetit shqiptar vetëm për ja 200 pleq çam që kanë lind në Çamëri, ligji për minoritetet që nxorri Shqipërinë me 9 pakica etnike kur Kosova ka vetëm 6, e detyruar nga paketa aktisari. Unë e di që ne kemi jashtë Shqipërisë politike gjysmën e Shqipërisë, po nuk mendoj që duhet gjejmë tash edhe pakica shqiptare që t'i japim pakicave të tjera, apo zgjerimi i zonave minoritare përtej Finiqit dhe më lejoni se këtë kam të rëndësishme nëse do më lejoni. Zgjerimi i zonave kufitare nga Finiqi dhe Dropulli tani në gjithë Shqipërinë duke quajtur të dy ministra si koncept hoxhist, kur kanë haruar që Shqipëria ka njohur që në vitin 1936 kohën e mbregut të Zotës se ku janë zonat minoritare. Apo implementimi i varrezave të ushtarëve grek, e cila jo vetëm që ka qenë një diskutim, po ka të bëjë më shumë me dinjitetin e shtetit shqiptar, mos vazhdoj me faktin që su kujtu kjo Ministria e Jashtme për kërkesën e Shoqatës Çamëria për ngritjen e varrezave në Çamëri, se të paktën të vdekurit t'i trajtojmë njësoj, apo për diskutimin që bëhet për marrëveshjen e ujrave, kur Shqipëria duhet ta fillojë nga kufit toksor, të cilat janë njohur me deklarim nga konferenca nga Firenca, por që akoma nuk njihen me Greqinë që ka një ligj lufte. Do thonë që gjithë ajo paketë që kishte të bënte me kërkesat e palës greke të Shqipërisë, nuk është lënë që të shkëmbehet apo të jetë një zgjidhje en blok. Janë bërë sot fakt edhe 6 pikat e Mitsotakisit, i cili kërkonte që nga hapja e shkollave, bëre fakt në kufit e vëre pirë të gjithë këtyre pikave që sot janë të realizuar. Kurse sot kemi akoma që ligji i luftës, me që na thanë që ligji i luftës do ishte monedha e madhe e shkëmbimit për këtë gjë, nuk është bërë, le të bëjë paralelisht me implementimin e varrezave. Marrëveshje për kufi toksor, për çështjen çame thuhet ne e dimë që çështja e drejtave njeriu pa ata nuk pranojnë, ata thonë se ka gjyqësi. Nëse Greqia nuk pranon, edhe rezoluta për shqiptarët e Çamërisë i detyron që të shkojnë në Strasburg, në Washington, të lobojnë për çështjen çame, ta shpjegojnë aty që ka 70 vjet që si të vdekurit dhe të gjallët që janë sot, vazhdojnë të jetojnë një padrejti shumë të madhe, të marrin avokatën e shtetit dhe ta çojnë në Strasburg për çështjet pronësore. Pse nuk e bëjnë këtë? Apo sepse nuk e bëjnë për shkak sepse janë të intimiduar karshi politikës së Greqisë dhe akoma nuk e njohin çështjen shqiptare të Çamërisë. Do t'ju them dy gjëra për 2 apo 3 më të mëdhtë që kanë drejtuar dhe të shtetit shqiptar. Njëri që kishte kaq kohë që edhe fliste për çështjen çame, më tha që ora tash e mora vesh unë ç'është kjo çështje shqiptare e Çamërisë, se unë e dija që janë 5 fshatra Buzkufirit. Kurse një tjetër, mos më kërkoni emra se me sa duket do kem kohë dhe mundësi, një tjetër më thotë, po këtu kam qenë me dëshmitar, Zoti Idrizi e di pse PDIU-ja ka 8 vjet që nuk ka qenë asnjëherë, se ne kemi qenë dhe me majorancë, e kemi mbështetur me vota, pse nuk keni qenë asnjëherë pjesë e qeverisë? Sigurisht që unë këtë gjë e kam menduar, por nuk e kam besuar që mund të më thotë një ndër funksionarët më të lartë shqiptar, sepse nuk ka desh Greqia. E thënë në vetë të drejtë, po do vi ditë do i them edhe me emra, madje duke thënë edhe që pos desha unë që i them atyre që të bëni ju s'keni për të bëu asnjëherë. Sigurisht që kjo është shumë e rëndë për ta dëgjuar,
e kam menduar këtë gjë, po se kam besuar për hir vërtetës, dhe sot jam I bindur që ne kemi pas përpara jo vetëm shtetin grek, I cili ishte shumë I qartë që PDIU-ja nuk do të ishte në parlamentin e Shqipërisë, por edhe politikën shqiptare. Madje nga ata të rangjeve më të larta. Pyetja ime është, cilat janë raportet tuaja me këta deputet që u zgjodhen në siglën tuaj në fakt? Për hir të vërtetës, ajo që ne kemi quajtur strategji për në nxjerrje jashtë ka të bëjë me pjesën e deputetëve tanë në 5 qarqe ku ne jemi prezent. Me çdo njeri, mund ta them shumë shkurt, me çdo njeri më ndan dhe më bashkon çështja çame. Pra, për sa kohë që flasen për çështjen çame, kjo është vije e demarkacionit edhe me deputetët aktual, edhe me çdo njeri tjetër, sepse unë kam pas një karrierë edhe politike, por jam dedikuar kësaj gjëje. Kur kemi folë për një strategji të qartë për çënien jashtë parlamentit të deputetëve relevant PDIU-s, pra nga komuniteti çam, këto janë deputetë të cilët në mënyrë konjunkturale janë bërë pjesë e listës tonë, sepse si parti kombëtare ne kemi dashur të zgjerohemi në gjithë Shqipërinë, por sot kuptoj shumë mirë atë që kam thënë dikujt, që çka kuptimi ka që ne të marrim deputet në Dibër, që do ishte shumë mirë dhe shumë mirë që u mor, apo në Elbasan, dhe PDIU-ja mos prezantohej me deputet në Vlorë, në Fier, në Durrës dhe në Tiranë, ku ne kishim në total 80.000 vota, pothuajse 80.000 vota, të mjaftueshme për 7-8 mandate, por për shkak një mungesës së koalicione. Dhe ju e dini shumë mirë që marrëveshja e 2 partive të mëdha në kundërshtim me kodin zgjedhor e pamundsoi futjen në koalicionin. Qëse PDIU do ishte koalicion jo me këta 2 të mëdha, me 3 të mëdha, po një në 70 partitë, mandati I Tiranës dhe mandati I Fierit nuk do të ishte I diskutueshëm. Apo mandati I Tiranës mjafton edhe I Fierit është në të njëjtat pozicione. Mjafton që të them që mandati I fundit në Tiranë 18 që ka marrë Partia Socialiste e ka marrë me 11.000 vota. Ne kishim 12.470. Na lanë më saktë 12.470 dhe mas 7 ditëve nuk mbyllnin as ato dhënat e KQZ-s, sepse ne nuk vareshim nga vota për mandatin, kishim shumë më tepër se sa për mandatin në diskutim, por nga pragu të cilin e lanë për 20 vota në 850.000 vota, ku unë jam shumë interesuar dhe antarët e KQZ-s kanë qenë nën presion direkt të përfituesve. Deputetët I keni jashtë kontrollit apo jo? Dhe e dyta, e njëjta situatë është edhe në Fier. Tani, unë mendoja që është çështje tepsie, pra dikush e shef këtor, tepsi etj. Por kur shoh që çështja çame nuk është më në program, çështja çame nuk artikulohet më, thjesht edhe nga mungesa, për shkak të mungesës së pranisë tonë, kjo më çon në tjetër që joni që ka qenë në marrje mandatesh, por ka qenë një strategji akoma më e qartë që sigurisht edhe në marrëdhëniet me Greqinë të ishin më të relaksuar nga prania jonë. Për sa i përket deputetëve, thash edhe herë tjetër, ata janë ndodhur aty për shkak të kësaj konjunkture politike, ne kemi vënë deputet në gjithë Shqipërinë, por meqë sot po flasim për çështjen çame, po them që me këdo më ndan dhe më bashkon çështja çame dhe artikulimi për çështjen çame. S'kam një përgjigje të drejtë për drejtë sërish, po dhe besoj që pavarësisht se nuk ka qenë e drejtë kjo që ka ndodhur me ne, gjithmonë I qëndroj mendimit që çështja çame nuk ka lindë në parlament, padyshim që kur kemi qenë aty, kemi ditë që të shtyjmë dhe në këtë studie kam thënë që politika shqiptare më gjan, pas më qenë kështu si parashikues, politika shqiptare më gjan si kulla e Pizës, që sa herë që ne presionin për çështjen çame ajo fillon anohet, gjë që u tregua edhe sot, por e thash, e kam thënë edhe në Këshill Kombëtar. Kjo parti ka lindur për shkak të një kauze. Dhe nuk ka lindur as parlament, ne shqiptarët e Çamërisë kemi qenë gjithmonë të marginalizuar, gjithmonë me probleme, s'na ka dhënë kush asnjë gotë ujë, kemi detyruar që të kalojmë këtë kalvar që kanë kaluar dhe të parën tanë, për dikush që ka futur duart në këtë histori është për turpin dhe për nderin e tyre. Për sa ne përket ne, unë jam krenar që kemi 80.000 vota shqiptarësh. Dakor, po keni edhe probleme midis jush, zoti Idrizi. Janë shfaqur ndoshta më lejoni pyetjen edhe në marrëdhëniet me Kreun e Shoqatës Çamëria, I cili gjithashtu vazhdon të jetë një zyrtar I majorancës drejtuar nga Edi Rama. Kujtohet se po më pyeshe për presidentin dhe kryeministrin e Çamërisë.
Se ka dalë njëri një mashtrues që thotë jap kryesit dhe presidenti i Çamërisë një fistim blatu që. Jo, e ka thënë për zotin Abaz Hado që akuzon se PDIU-ja ka braktisur kauzën për çështjen çame. Tani për sa i përket zotit Hado, e kam thënë edhe po do të jap një përgjigje. Më ndan dhe më bashkon çështja e shqiptarëve të Çamërisë. Edhe me zotin Hado, edhe me këdo. Në fakt, gjatë gjithë kësaj periudhe, unë kam qenë mendimit dhe jam që dhe Shoqata Çamëria dhe PDIU-ja duhet i nënshtrohet një riorganizimi të thellë, zgjedhor që nga kryetari deri tek më i fundit, sepse njëkohësisht Zoti Hado është nënkryetari i bashkisë, i magjorantës, më saktë, është njëri i magjorantës sepse nuk është më nënkryetari i bashkisë, ka qenë nënkryetari i bashkisë, zëvendës ministër arrestimi në mandatin tjetër, nënkryetari i PDIU-së dhe kryetari i Shoqatës Çamëria, të gjitha këto me mbështetjen time. Dhe sigurisht që ka pas shumë kohë dhe mundësi që ta tregoj veten e vet dhe ti nënshtrohesh një gjykimi, votimi brenda PDIU-së apo brenda Shoqatës Çamëria është gjë më mirë që ne mund të bëjmë tani. Dhe besoj që Zoti Hado ka pas gjithë mundësinë që tregonte se sa blende. Personalisht, që se duhet të shpjegoj, kam pas më të përveç mbështetjes së vazhdueshme që kam dhënë vetëm një ngërç, dhe këtë jam i detyruar që ta them sot publikisht. Në kohën që ne po protestonim, po bënim gati protestën para ambasadës greke, si gjithmonë i shkruajmë Abazit dhe deklaratin që do mbante. Se edhe i kërkonin mbante të lexonte shumë herë. Dhe çuditërisht më thonë që Abazi nuk e lexoi këtë deklaratë. Ta kam marrë në telefon e kam thënë Abaz, lexoj këtë deklaratë, s'ka më tha që më falta por është shumë e ashpër për qeverinë. I them Abaz, mos e ngatarro. Nuk po e bëjmë ke qeveria protestën, po e bëjmë tek ambasada greke. Dhe akoma më shumë i kryetari i Shoqatës Çamëria, që po diskutohet këtu që të hiqet emri i Çamërisë. Dhe edhe për shkak të mbështetjes që kisha dhënë, i thash, shoh na gjë që të ketë këtu në gjë tash. Jo, tha, kjo është shumë e ashpër, tha, unë nuk e lexoj këtë gjë. Sigurisht i thash, nëse nuk e lexoj Abaz, në këtë pikë i shoh shumë vështira marrëdhëniet bashkë, sepse çështja çame bashkon dhe ndan me çdo njeri. Këtë përgjigje kam edhe për zotin Hado. Dalemi disa minuta për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi shumë shpejt. Jemi live nderuar teleshikues me Shpëtim Idrizin, kreun e PDIU-së. Mos harroni, jemi live jo vetëm on air në 24, jemi edhe në live stream në Balkan Web edhe në Hapur.al, sigurisht edhe në Eni Vasilit dhe Hapur në faqen tonë Facebook-ut. Çfarë nuk të vret të bën më të fortë? Jeni shprehur pak ditë më parë, e kishit fjalën për qershorin e vitit të shkuar, kur ju humbët për pak vota mandatin e deputetit. E cekëm pak në pjesën e parë të emisionit, doja të pyes pak më gjatë. Çfarë ju bën të ndjeni më të fortë, ndërkohë që jeni tashmë jashtë parlamentit dhe disi braktisur në kauzën tuaj nga mazhoranca dhe politika në tërësi? Folëm që duke sikur është lënë jetime tashmë kjo çështje. Sigurisht që kam përifrazuar një frazë shumë të njohur në këtë gjë që ai që s'të vret bën më të fortë, sigurisht që mungesa edhe prezenca jonë në parlament po tregon qartë që shumë nga kauzat tona tashmë nuk mbështeten dhe nuk përfaqësohen as politikisht, por besoj që nuk na kanë vrarë, siç e thash më sipër, kjo parti është krijuar mbi bazë të një kauze, një amaneti dhe për sa kohë që të ketë shqiptar dhe sidomos shqiptar të Çamërisë, qoftë edhe më i fundit, dhe ne shoqëri fal Zotit, jo që simi vrarë, por rritemi në mënyrë geometrike, do të vazhdojë misioni i PDIU-së deri në zgjidhjen e çështjes çame, me shpëtimin, pa shpëtim, me deputet, pa deputet. Është padyshim që në turpin apo nderin e partive politike të cilat për shkak të interesave e marrin apo e lënë një çështje tjetër që është një ndër çështjet kryesore të identitetit tonë kombëtar dhe të dignitetit kombëtar, dhe ka të bëjë me drejtsinë dhe me padrejtsinë që është bërë një pjesë shumë të madhe dhe shumë të rëndësishme të popullit shqiptar, por kjo nuk është çështje dëshirës. Në këtë kuptim, kemi qenë një lloj letre lakmusi, do të thoja, në këto zgjedhje për të kuptuar se kush ishte sinqerisht dhe mendon për çështjen e shqiptarëve të Çamërisë apo për çështjen kombëtare shqiptare,
dhe kush janë ata që realistisht po shohin e kanë zhytur vendin në një do thoja një tymnaj hashashi, një luftë madhe politike permanente dhe gjitha me një mungesë shprese dhe vizioni për ekonominë dhe kjo është arsye që 400.000 shqiptarë po i braktisin në çdo ditë këtë vend. Sipas jush, e thatë pak më parë, mandatet e PDIU-së janë vjedhur, transformuar. Pyetja ime është kjo, si do i garantoni ju votuesit çam se vota e tyre do përkthehet në mandate, që çështja të ridëgjohet, të ketë një mundësi për zgjidhje? Më duhet ta theksoj prapë. Padyshim që parlamenti të jetë një vizibilitet shumë të madh. Por çështja e shqiptarëve të Çamërisë dhe shqiptarët e Çamërisë kanë kaluar në kalvare pafund. Dhe pavarësisht se i kanë vrarë, i kanë përzënë, i kanë marginalizuar, i kanë përdorur në fund fare nuk jo vetëm që s'kan arritur të zhduken, po as ta ç'bëjnë këtë çështje. Në këtë kuptim vërtetë nuk kemi mandate për shkak të marrëveshjes kodit, por dhe një strategji qartë se ku shkuan. Ne kishim 76.000 deri në 80.000 vota. Pra, ne jemi votuar si asnjëherë tjetër. Rreth 30% më shumë se zgjedhjet e kaluara. Marrim për shembull Tiranën. Ne në zgjedhjet e vitit 2013 kemi pas 9.100 vota. Kësa radhe kishin në lanë 12.470 vota. Pra, nuk mund ta quaj dot që ne nuk patëm një rezultat të mirë elektoral. Tani, çfarë do bëjmë ne? Do ta braktisim çështjen e shqiptarëve të Çamërisë. Ky është një vokacion personal që ka të bëjë me identitetin tonë dhe me mënyrën se si ka shënjuar jetët tona. Ti ç'bëjmë 76.000 votat, janë aty. Zgjedhjet po vijnë, zgjedhjet tjera vijnë shpejt, dhe nevoja për ne do të vijë shpejt, dhe unë po e bëj qartë këtu që ndoshta mund të jetë një pyetje në vazhdim se me këtë do bëhet PDIU-ja. Pra, ju pres për këtë, po ju thoni që zgjedhjet po ne jemi në këmbë, jemi shumë të qartë, nuk kemi lind në parlament dhe kemi mbështetjen e rreth 80.000 shqiptarëve. Kodi zgjedhor mbetet po ai, keni deklaruar do ta bëjmë prapë Çamërinë të kombojmë në parlamente kudo. Kodi zgjedhor është njësoj. Tani, edhe po patët 12.000, edhe diçka më shumë me këtë kod? Tani, unë kam thënë edhe tjetrën që ne padyshim që kemi për të reflektuar dhe për të bërë korrigjimet tona jo thjesht nga pikpamja e taktikës elektorale, sepse ju e dini shumë mirë që asnjë forcë politike nuk e dinte dhe nuk e mendonte që do të hynim pa koalicione. Ky kod është ndërtuar për koalicione. I të bukur në 2 natës Romeo dhe Julieta vendosën që në kundërshtim me kodin zgjedhor të nesmen mos të regjistroheshin koalicionet. Tani pse përdorni një metaforë? E kanë përdorur vetë ata. E kanë përdorur vetë, nuk e kanë përdorur. Nëse ju kujtohet, e kanë përdorur vetë këtë metaforën e Romeos dhe Julieta dhe unë. Bashkë dhe Rama? E ka përdorur njëri nga këta mund t'ja u gjejnë sinkron. E ka përdorur pikërisht në mënyrë të drejtpërdrejtë siç po them unë. Por padyshim po e lej këtë gjë se nuk është kjo thelbësore. Një nga problemet më të mëdha që ne kemi është padyshim kodi zgjedhor. Dhe fakti që gjithmonë ka ndodhur që populli voton dhe 2 partitë nda kryesisht janë ata që numërojnë. Me ne nuk është hera parë që bëhet kjo gjë. Sigurisht që nga pikpamja taktike ne do të ndryshojmë ca gjëra që mos bimë më në befasinë e kësaj. Se keni thënë këtë në Këshill Kombëtar, do mësojmë nga gabimet. Ku gabuat? Tani, në radhë parë, në gjithë këtë histori, padyshim që ka gjëra që ne kemi bërë gabim. Dhe është një kohë reflektimi dhe analize edhe brenda PDIU-së. Unë kam qenë i bindur gjithmonë që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet duhet të jetë parti kombëtare, parti e gjithë shqiptarëve, dhe që çështja çame duhet të jetë çështje e gjithë se shumë herë të forcë, kështu edhe potencoj. Kosova arriti fitoi pavarësinë e vet kur gjithë shqiptarët u bën bashkë për të, por nuk mund ta lej dot PDIU-n në ato gjujtje poshtë brezit duke thënë që shiko çështja çame është çambe, e ta zgjidhin ata. Nuk është kështu. Ne jemi shqiptarë dhe kjo është padrejtësi që është bërë të gjithë shqiptarët dhe për çështjen çame është çështje e gjithë shqiptarëve. Kjo ka qenë arsyeja pse unë kam luftuar shumë, kam harxuar dhe energji për ta hapur PDIU-n në gjithë Shqipërinë dhe për ta bërë një parti reale, sepse ju e dini shumë mirë që nuk mund të ekzistojë një parti komunitare dhe me një çështje. Dhe padyshim që ne e shohim këtë si një vokacion të një patriotizmi pragmatik shqiptar, dhe kemi qenë të gatshëm gjithmonë mbështetje për gjithë problemet e shqiptarëve në Maqedoni, Malzi, Kosovë, kudo, apo për Komitetin e Diasporës, apo për atë që ne e shohim si vetëm rrugë zhvillimi qartë që ekonomia e Kosovës dhe Shqipërisë të jetë komplementare, kauzat tona që i kemi elibruar gjithmonë, por edhe për bashkimin kombëtar, i cili është edhe në preambullin e Kushtetutës tonë e shkruar
e zeza mbi të barë, për nuk bëjmë sakrilegj, por jashtë folklorizmave që ndërkohë që vejmë flamurin midis mbledhjet dy qeverive, zimi për patate, zimi për specat e tjerë. Dhe për këtë kemi pas një qartësi shumë të madhe edhe programore. Por, gjithsesi, më duhet të them që kam pas nevojë për shkak të mos funksionimit edhe të Shoqatës Çamëria, e cila është përfaqësuese drejt për drejt, varianimi përfaqësimi politik i komunitetit çam, le ta themi kështu. Kurse Shoqata Çamëria është në mënyrë për drejt për drejt ajo që sjell vokacionin e komunitetit çam, dhe në këtë kuptim, duke qenë se kur flasim për Shoqatën Çamëria, ne jemi anëtarë të Shoqatës Çamëria dhe anasjelltas, kemi dhe një marrëveshje partneriteti midis nesh, duhet që të kthejmë një vëmendje shumë të madhe karshi shqiptarëve të Çamërisë, pra komunitetit të shqiptarëve të Çamërisë, dhe të fokusohemi më shumë tek 5 qarqet. Kurse për sa i përket këtyre skemave, do të thoja, apo strategjive elektorale, sigurisht që do të jemi shumë vëmendshëm që mos ta shohim thjesht vetëm retorikën për çështjen çame, por edhe hapa konkret me ata që ne do bashkunojmë, kurse kodi zgjedhor është një nga ngrenat më të mëdha që ka sjell pikërisht edhe këtë problem shumë të madh që ne kemi 27 vjet në tranzicion. Partitë ngulin ta mbajnë sepse për partitë mëdha është. Ky është arsyeja pse ne nuk kemi sot parti politike të majta, djatha, të qarta dhe programore, po kemi një parti që pret tani që të heqin 100.000 veta nga puna, të vinë vetë, dhe me 120.000 veta të punësuar, me 4 veta në shtëpi, sigurisht që bëhen në partitë të rendit 600.000, 700.000 votuese, dhe kjo jo vetëm që ka deformuar gjithë demokracinë, dhe ne shohim që me vende pune dhe benefice pastaj blen votat dhe historitë të tjera, dhe këtu jemi në këtë qertë përvërtitim, por nga krau tjetër kanë goditur rënd edhe atë që simbioze sistemi demokracisë, ekonominë e tregut. Sot ne po flasim që nuk kemi më biznesi shifet nga pikpamje etatiste si kulak, por ndërkohë është kriminalizimi i ekonomisë ku shumë sektorë thonë që pse ne duhet punojmë dhe të bëjmë kompeticion tregtar kur hashashën e zgjidh gjërat shumë mirë, apo një mungesë strategjie zhvillimi se kush është prioriteti ekonomisë shqiptare, kush është avantazhi konkurrues ekonomisë shqiptare, sepse ju e dini shumë mirë që deri më sot ne nuk kemi një mall që të konkurrojmë jo me Europën ku duam hy, por as me vendet e rajonit. E gjitha kjo e ka sjellë pikërisht ky sistem politik dhe ky kod zgjedhor. Sigurisht që ne kemi kërkuar dhe kërkojmë që të hymë vetëm por me korrektim kombëtar. Pra vetëm kështu valenca e votave shqiptarëve. Nuk jam shumë optimist, i shoh që rrin prap aty ku janë. Pra këta që zihen gjithë ditën për çat dush, për çdo lloj gjëje, sigurisht që do kërkojnë që të ruajnë domenin e tyre në politikën shqiptare. Po, që vjen janë zgjedhjet vendore dhe të jemi të drejtë për drejtë. E shihni të mundur një koalicion me njërin për partive të mëdha në vend? Padyshim. Fakti që ne kemi rreth 80.000 vota, çdo njeri që ditë bëjë llogaritë elektorale në shumë nga bashkitë ekzistuese dhe relevante që ne kemi peshë tonë specifike, votat e PDIU-së janë përcaktuese. Do të jemi akoma më të qartë dhe më të saktë në bërjen e aleancave tona, ku jemi detyruar ta fillojmë nga çështja shqiptare e Çamërisë, jo më me retorik, por unë kam bërë gati një paket hapash konkrete me të cilët çështja çame mos rrim më retorika që ne dimë që çështja e drejtë njeriu dhe themi, po Greqia nuk e pranon. Pra ju po thoni kush e vën agjend? Padyshim. Pas atij jeni, majorancë opozit. Mas atij do bëjmë. Partia Socialiste, Partia Demokratike, Rama, Basha nuk bën diferencë. Ne e kemi vokacionin tonë. Sigurisht që kemi mbi shpinë dhe i bashkëpunim me Partinë Demokratike edhe me Partinë Socialiste. Në çdo koalicion që ne do bëjmë, ndash lokal, ndash zgjedhje të përgjithshme, kush do të na përgjigjet me një agjendë që ne kemi bërë gati hapash konkret për çështjen çame, me atë do të mbështesim. Jemi në prag të momentit ku Bashkimi Evropian do të marrë një vendim për hapjen ose jo të negociatave. Kam nevojë për opinionin tuaj, mendoni që do të jetë një vendim pozitiv? Padyshim që si unë dhe çdo shqiptar do donim që të kishim një vendim pozitiv. Shpresoj shumë që të jetë i tillë. Nuk jam shumë optimist, pra shpresoj shumë që të jetë i tillë, por nuk jam optimist. Për një arsye shumë thjesht, në fakt. Ne shqiptarët nuk do ta shohim Bashkimin Evropian thjesht si vetëm plotësimi ca kushteve në advans në edan. Në radhë parë për ne Europë është i vokacion.
është evokacion, vlerash, standardesh, të cilët ne e dim shumë mirë që jemi shumë brapa. Por pa dyshim që ne do të hymë në këto hapat e kësaj trasheje të vetme të zgjedhur nga shqiptarët, jo sot, po zgjedhur e gjithë historisë saj, dhe prandaj Pashkovasa thoshte që për ne shqiptarët, që në kohën e rilindësve, për ne shqiptarët dielli lind nga perëndimi, kanë qenë pikërisht aksidentet tona historike që na kanë lënë në këtë pozicion ku ne jemi, sepse Shqipëria ka qenë gjithmonë vija ndarëse e dy botëve, lindjes dhe perëndimit, që nga perandori Teodos, këtu nga vija e Teodosit, apo perandori Osmane, këtu e vuri kufirin, por edhe Jalta, këtu e vuri kufirin në Shqipëri, dhe kjo është arsye pse ne në radhë parë do ta shohim si vokacion shumë të qartë Bashkimin Evropian, do ta shohim si standarde, do ta shohim si vlerë, dhe besoj që nëse ne e shohim kështu, kushtet dhe artificat do të jenë më të kollajshme. Druaj që me këtë klim politike që po shoh, me probleme shumë mëdha të mungesës strategjie ekonomike dhe me shqiptarët që po ikin për ditë, është shumë e udhës si ta marrim status të vendit kandidat për një arsye shumë thjeshtë. Jo se ne kemi realizuar hapa drejt saj, por mendoj që një monitorim më i mirë, më i drejtë për drejt, do ta bëjë politikën shqiptare më të përgjegjshme dhe më pak arrogante. Faleminderit që ishit me mua sot, Zoti Idrizi. Faleminderit. Faleminderit edhe një herë që pranove ftesën e studios Hapur, jeni gjithmonë i ripritur. Është kënaqësi edhe për mua. Në kauzat tuaja. Ju faleminderit edhe për faktin që e organizuat këtë takim gjatë javës shqiptare të Çamërisë. Faleminderit edhe një herë, faleminderit edhe ju që na ndoqët, nderuar televizionist, bashkë natë të mirë.